Nderuar zoja Hysit, nderuar koleg, dashur qytetar shqiptar, ata pro nesh dhe ata kundra nesh, koha është gjykatësi më i mirë i veprimeve të gjithkujt në jetën publike, politike, mediatike apo në administratë, kudo që të jetë. Ashtu sikur se para dy vjetësh refuzova të dorëzoj mandatin në shenjë solidariteti me Tufën, pranova stigmatizim, anatemim, lançim nga çdo klon që shfaqet në ekran, nga çdo militant që aspironte një kapele polici, nga çdo lehes me pagesë apo vullnetar, si i shitur, i bler, tradhtar. Sot njehe mirë që 3 nga 4 kandidatë mbrenda partisë nga erdha në këtë sallë pranojnë si gabim fatal që ndikoi drejt për drejtë në rezultatin e 25 prillit, djegjen e mandatit dhe braktisjen nga parlamenti. Pas datës 13 qershor, do të ketë shumë e shumë tjerë që do të menojnë, do të shprehen se në fakt menojnë, i lloj si këta. Nuk desha të nalem fare në detaje teknike, sepse ligjvendësi, apo popli në referendumin e famshët 98-s ku Partia Demokratike e unë si pjesë e saj dhe deputet në këtë sallë në ato vite, nuk e kemi votuar kushtetutën, që sot flitet, trumbentohet dhe tundet si flamur, sepse thamash kushtetut e kalash parlamentit. Ka thanë shkelje të randë. Tashi, një sigures është në bine, gjykata kushtetuese, ajo që do të ndaj kilogram të shkeljes. Sa e randë është? Nuk deshat merem me atë të cilën dy ekspert drejtës kushtetuese kanë referuar në komision hetimor. Gjitha pytjet, shqetësimet, dyshimet, hamendësimet, çfarë kam pas, i kam kërkuar me shkrim institucionin e ligjit zbatuese të vendit rreth sjelljes Metës si president, jo si individ, gjatë periudhës para zgjedhore, gjatë fushatës zgjedhore dhe post zgjedhore. Ç'është akti i parlamentit? Në bindjen time është akt politik dhe moral. Ne nuk jemi parlamenti i qoftë largut që jep të urdhër të arrestohesh Bekir Balluku, Kadri Asbiu, Petri Dume, Hito Çako. E, parlament formalisht demokratik pas 80-orit 90-s dhe pas gjendet para pluralistët të rodhën i marsit 90-ishit. Nuk di pse kanë frikë të thonë që moralisht presidenti ka dalë nga binar. Nuk është më ai i sankcionuar në kushtetut si garant i unitetit kombit. Qysh ditën që u zgjodh vetëm nga ky krah dhe tratoi çadrën e lirisë krahu tjetër, si ishte përfaqësues i unitetit kombit, sepse ishte thjesht përfaqësues i mazhorancës, sa të hershme, me gjithë votat e Idrizit dhe të Mesilës, që ishin aleatë e ujtë të atëhershëm, kundërshtarë të ujtë sotëm e aleatë e bashës sotëm. Pas 3 ditësh, keni ditën e emrit, keni vaftisjen, si që i thonë emigrantët në Greqi, apo kumbarlikun, që i thonë ortodoksët në Shqipëri. Fiks 30 vite më parë, ndryshuat emrin nga PPSH në PSSH. E atëhere, 85% e juj nuk ishin në parti. Ishte Meta, Ulqini, Majko, Angjeli, Ruqi, e Braho, në pakëzimin dhe vaftisjen e PPSH-s në PSSH. Deri në 2004 ka qenë me ju. E ishte armik me ata që sot e quajnë shpëtimtar të këtij vendi. Ka qenë armik i atyre kur ishte Zëvendësi Majkos. Pastaj armik më i madh i atyre kur u bë shef i madh. Mori karrikën e Majkos. E akuzuan këta që sot e nxjerrin shpëtimtar. Si vrasës sy lushës. Si njeriu që dha urdhër të arrestonte Sali Berishën.
Ua lëdua për hajdut kër humi Florinin krap. E kanë akuzuar publikisht hajdut propagandë e trenit. E shumë tjera që të duheshin natë dimri. Ju e mronit. Çfarë ndodhi? Në 2009-2013. Ju filloni të thonit ati, dosja e famshme, bloku i njerit prifti, hajdut i rëndamt, shkaktari 4 viktimave, e mera. Ata thonin, jo, ky s'ka gisht, ky është montazh, ky është hero, ky është i pastër. Erdi 1 prilli i 2013-ës. Ju e morën pren, ata që dërdëllisin sot si klon, dhe vemjet pështira që kanë ardhë në karrierë politike, vetëm e kundragasë njojnë erën e shtjetlës Padrinos Rallës. Peqja, thot Halili. Para se ti thush peqe sa vota ke marrë, thuj peqe shkoj ke gjenë të sula erë, Halili. Ata, i thanë, iniciusi i aleancës kjelpsirave, babzia i prillit, kjelpsirat e gjiri lalzës, kam qenë dhe shpitar ju, e unë në përmjet ekranit, kur me shenhove turshin i kërkojnë dorëheqin këtu, në këtë foltore, i lirë me ta jep dorëheqin, e i thoshte e kam dhonë një herë, për dzenin nuk mund të jep dyherë, pastaj, ne e pristim qadrën e liris, a i vajt presidencë partisë, u zgjoh nga ju. Unë jam e dyzuar, kam qenë e dyzuar gjatë gjithë kësaj kohë. Ilir Meta strehe funit e maskareve, thosht e Lul Basha, kryetari partisë tim. Mos i shkoni pas se do të ngjeni si baftjarë në haurët e qinarit. Kryetari shëpëkes me vullë në gjepë. Njitë që e i mas këpucës, mas do forëse politike që ka lekë ndore për shtetë. Ma a kanë turpë, a kanë suratë, a u kanë njëtë nga pak dignitetë. Po kure votojnë ta që unë përmena në parë, nga Aruqi, që e ka pas 14 vjetë në parti, Majko, zëvendës kryeministë, Musaj, shok partije, Spartak Brava edhe Kelesia. Po unë qa pishmoni kam? Unë e kam pas 30 vite ku në shtarë politikë. Asë kam qenë kjeverimet e, asë partimet e, asë më bashkojnë bindi ideologike, asë geni familjarë nga vi. Asë tendrat, koncesionet, PPP-t, Floriri, apo vagonat. Asë vrasja sy lushës, asë arrestimi sa liberishës. A i shkarkuen ju, po. Po shka top t'ju bëftën. I shala sa të mëllët këj kuven, vinë dhe tjerë këtu. Do t'i votoj gjithë kjefë. Asë sa e më knajtë më ramë me urdhën e ekzekutiv, presidentit Biden, edhe pse s'kam qenë tifozit ti. Nëse rrasë dhe dy urdhëra tjera, kam e mbo tifoz me zorë. Shpresoj shumë që aturë të bëjë dhe beje që mos gjenjë vrim miu ku të futën. Hajdutët e 30 vitëve politikë që dërdëllisë që kur i shpallin luft imaginare një tjetërit dhe vjedhin para publikës bashku. Njare e madhe, tha Maliqë. O, sa shpejt do të harrohet kë lefter me qapo në hasën. Akti i kuvendit do t'jetë limonat para njareve që mërë me mend e do të nëllin e këtë vend. Kur t'i shikosh si zëjt korbi nga një ke ben kraja. Kur t'i shikosh të gjveshëm nga hotele e motele që kanë New York, Londër, Bruxelles, firma që kanë ish venet Jugoslave, e ishala dhanë zotit t'i shofim, edhe me i kost bari ndorë, t'kore një dy avionjë në qerë. Nuk u bëjë që amet. Unë nuk jam dakord për burgë, se kanë kostët madhe. Nuk është i vetëmi. Kam deklaruar para 3-4 seancave, zotë i bala, sa putet ka qëli që lidhë të spitë, e si do ikin kokrat e përshallë. John Biden i madan, drejtësia e re këtej, mlefi dhe i nati se zullumi këputet kur trashet, fije kur hëllohet. Zotë i ashtofë i natin, mes një i tjetërit, e keni nga 8-9-2-1-shit, 80 vjetë parti, që keni qenë komod kër keni shpalë të rathar, e meta nuk besoj që të jeti funit, do të vazhdojnë tjerë, edhe pse kanë ka përcu i lberin, po që rajt i kanë këtu, ke partia mamë, unëroj e shpesoj të bëhet ma mira për shqiptarë. Halli madhë, se ngell ka Europë pa punë. Të janë 2 milion shqiptarë që kanë ngell pa punë dhe kanë marë arratin
për 30 vjetë është për hatë këtyre. E një nga këta është kë. Çfarë aspiron një njeri në politikë e ka arrit. Deputet, ministër, zëvendës kryeministër, kryetar kuvendi, president. Askush tjetër në 4000 sa burra dhe gratë marrën politikë në 30 vite postkomunizëm në këtë vend, nuk ka arritur çfarë ka arritur ky. Askush. As Berisha. Që i thonë njeriu fort. Jo, kryetar parlamenti s'ka qenë. As Rama, as Nana, e Nana në hoqit me 24 njëshin ju, e nëzorët në reformë, para kohë, pa mush moshën, i ka arrit gjithë. Sot, dhanë zoti, dhe keni sërëzisht, ta unan, sepse jam skeptik në dredhjen e më shumë kolegëve tuj, sa të pjesës tjetër i quhet opozitë. Shof këtë ditë e fundi se unë për drejtëm ka qëllu shpia për balë vilës, që hyjnë e dalin ca që presin dekretat shtatorë për minister. Edhe i thonë në këmbim dekretit, si i balë për votën, e sa shumë menën që do t'jenë të dekretuar për minister këtu mërta ulanë, se ty të kam thonë, ti zvjen këtu kurse se ke emrin këtë libri meksit. Po deshe fënë me gendë, futë që të vishë këtu. Sa se ke emrën aty, rri pa merat. Kështu që këta të ndërmarë e state, këta aspirusit e dekretit imaginar për ta anë ka dytë shtator. A do të votojnë? A jo. Pa palavra që këj kuven është legjitim, së është legjitim. Ka moral, s'ka moral, ka afat, s'ka afat, le të gjykojnë shqiptarët mas shtator të tëtorit, kur ngjarje tjera shumë më madhore se sa kjo limonata që do tjetë kjo akt i parlamentit, kam për të nëllë. Besoj që shpejt edhe beja ka për të bëjë Dogan t'il si presidenti Biden. Gjendë vrim e futën e ti morin parat tim qefin, në qilara, në hamar, e rujt zotin nga të zizat e zjarët, se po ara zjarë halit mas tegut, aroma e erove djegura do të shkoj derin koplik, po ara zjarë mas vileve tegut. Habitem shumë me deklaratat, rekomandimet, recetat, e disa goreve që 97 një kam pa me tre gishtë në kratë zanë sa ushit e të Albert Qytit. Sot bëjmë parimorin. Habitem shumë. Me disa individ pështirë me dy emra që i kanë shqitë shpirtin drejtit para 90-ës që bëjmë opion, i apin receta. Shfaqin mendime, se qëfar jemi ne, si duhet jemi ne. Qëfar votojmë ne, po si duhet votojmë ne. Ta, ju thonë shqiptarve që, ej, me ta është i mirë, vetëm kur themi ne. Me ta është i keqë, vetëm kur themi ne. A, më po ta thonë ta tjerë? Ja, ja. Pa edhe nëse me ta është ashtu, si që mund menojnë, shumica e parlamentit shqiptarë, apo e shqiptarve. Por po se thonë këta që kanë qenë këtu, nuk juhët. Mund ta kenë edhe këta në meni, që është ashtu, si që temi ne, me votë, me ta. Por duhet dalë nga goja këtyre. Ta e zelësi. Ta janë popullarët e kombit. Këta kanë drejt jam receta. Këta kanë drejt bëjmë biografi. Këta janë kanari. Këta ka zëvëndësu kryusin. Këta ndajnë kush është qytetari, dorë është pari, dorë është dytë. Kush bënë dhe kush nuk bënë. Kush është burë, kush nuk është burë. Këta alin sa palaqo që paguhen në parat që këta u jedhen shqiptarve dhe shëtisin si ata të pëshurrit studio më studio. Po pëse duhet në gjojën? I antartë bandëve të 97-ës, që e kam pas kundërshtarë, Musa e ka pas kratë vetë, që e zbritën prej letës kështë nërët mi folit e nuk e jiftin, i gjveshën pa alonet, dhe i sa tha unë vinë nga përndjekurit, sot, si analist në monë studio, që të mjapja i menë, se a bëj unë, a zbëj për të qenë deputet. Pse? Me qëfar drejte? Kush është këj moralist, i pa moralshëm, që dikton dhe vullnetin tim, dhe binjen tim dhe votën tim? Nëse ke keltje, bërëm, shoku i qilis, ti e kryoj parti.
Morin 6-3 votën gjithë Shqipërinë. Kjo është subjekt politik, hajde këtu. Pse duhet ngjarën Peçen? Që kur është i mirë Berisha kur është Peçen ministër. Zban Berisha kur ikën Peçen nga ministër. Është i mirë Luli kur Peçen menohet për ta ministër. Zban Luli prapë, se s'do jetë Peçja. Kur të mos jetë Peçja këtu. Unë uroj që më shumë se sa votimi si akt legjitim një kuvendi të dalë nga zgjedhjet 2017-s, uroj dhe shpresoj që drejtësia e re të bëj atë që Amerika po e inicion me urdhër ekzekutive, me deklarata që do të ketë akoma tjerë, që i kam gjik për drejtësinë shqiptare që çfarë firmosin ata të perëndorisë madhe, këta këtu duhet t'i marrin, t'i thrasin një nga një. Uroj dhe shpresoj që shumë shpejt kjo që sot po quhet sikur po përmbyset bota, se po ikën meta nga puna, të duket para syve të shqiptarëve i limonacë ashtu është fak, me atë çka do të pasohet më pas dhe çfarë shqiptarët kanë besuar, shpresuar dhe presin me padurim nga kjo drejtësi e re. 5 individ dhe tufat vogla respektive pas se cilit individ janë aq më katar për para shqiptarëve, sa këtu do t'jemi, harami se ka gëzu kush, do t'i vjellin 1-1 si që kanë marë. Nda e shprej votën tim edhe si komision, edhe këtu, po, shkarkimit të të zgjedhurit tuaj dhe kundështarit tim 30 vite, metës, si kurse, po të kem kohë dherim datë 9, korrik, në marqën dhe këto 4 tjertë, ndorë, do t'i shkarkoja gjithë qëfë. Që t'i kishte Alla Franga, Ben Kraja dhe trupa e BKHS për t'i thirë në pytje. Ulësi eftoj prokurorin e përgjithshëm Olsian Qela. Mos bëj politik me deklarata. Olsiani nuk bën dot ligje. Nëse ka nevojë për firmën e një deputeti për të futur kod penal, dhe për penale pasurimin e palishme, ma bjeri ta bëjon. Deklaratat politike t'i bëjnë politikanë. Prokurori, ligje t'i bën qeveria, një deputet dhe 20.000 zgjedhës. Bjerë e shpejt që tjetë sinkan me urdhën ekzekutiv presidentit Amerikës. Ju falenderit.